shkojmë në kodrë trimave, ati është Arta Mustafa. Arta është? E vërtet që është Arta. Qa po ndodhë? Ate lidhim me edicionin deskut informativ për shëndetje Arta, cilat janë, jo, po është në, është këtë në mëngjesat, për të bërë një raportim për këtë shtydhën ati të kodrë trimave. Për shëndetje Arta, linja për ju. Përshëndetje Arbena dhe për juve në studio dhe për gjithë që kësit e kanë ardhje. Si që përmendë edhe ti, aktualisht jemi të në kodër trimave, saksisht në rrugën e Set Maloku, ku edhe mbrapa meje po shihet një shtyllë elektrike e cila është goxha e dëmtuar, mund të themi, dhe banorët po thonë se ka disa vite që kanë mbetur në këtë gjendje, ani pse kanë dorëzuar disa herë ankesa për të rregulluar, por ende asgjë nuk është ndërmarrë, por pranë vetes kanë disa banorë të ta tregojnë edhe më shumë rreth këtij rasti. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit si televizioni 10 si keni ardhur për këtë problem si u kena thirë. Është kjo shtylla e betonit që 7-8 vjetë si është që të vendosë. E nuk vinë për me qitë këta telat e rrimës në këtë pjesën këtu. Si po shijet edhe këtu pa kur frakomenti, këta telat e rrimës 1000 më një kapë me dorë. E me bo një zhjede që ku është kjo e betonit kjo. Vetëm me qitë këta telat në këtë tonë. Zotri, a mundi pra mu ofru edhe pa. Pak në të tjetë a shojmë sakt deri ku janë këto? Që sa vitë të thatë është sakt kjo gjendje kështu? Si kjo është që një 7 vjetë, 8 vjetë se është i vendosin që kjo. A që kjo është që 20 vjetë, që ku ka ra, që ku shesë, që ka ra 2-3 herë që kjo banderi që ka. Dhe me thonë, që kjo është rëzu këto? Po, që kjo rëzu, po. Që ku të ka e mbonë, vetëm një telë. Pas këtë telë se mbonë. Që ku është telë atë rrimi, që prekemi dur. Që? Që? Të në të kapë lëviki që telë atë rrimës shekullit 20. A kanë qenë pak të në poqë që është gjendë? Po, jënë ardhë që ka thonë, po, do të vina me regullu, po së ardhë kërkush me regullu, hishë, bashkë kërkush. Sa shtëpia në të lidhën në këtë rjetë elektrik? Sto ke që ke lagje është, ashtu i benedim që të rjetë nuk e ditë, po shështë këtu. 20 shpi duan me konë? Do të me konë, ja, 20 shpi, pa, po do të me konë, pa. Zotni, ju e përmendu me thonë që keni qenë edhe këto, sa herë është rëzu, apo si ka qenë rasti? Një herë rëzu edhe ndërprej rrima krejt bile, bile ka pas edhe rrim të elat, po që ta shapet jenë metë, dashtu, do i ka nërejsh, do si ka nërejsh, edhe zvinë me nërejsh. Shumë herë këna bua ngesa, po bati hava. Këtë është. Edhe si marrë po na vjen, kur po vinë kamionat e mdhaj, po nalën, zdi sa po dalin për këshyrin, a me jetës, a mos me jetës. Edhe mason rrima, është banderi, o zdi që ka për i mëngën, tash. Mu duhë me pruj banderi, kësha unë këgje ju kushton. A është banderi që të rëzik e kemë që shtu, qaj telë sa të mon, tjetëris për mon i ka heq, vetëm një telë umet, fati i krejt i banderi. Shala bëhet mirë, zotë i uruj që keni ardhë dhe ju, bile dhe të shohin këtë gjendje që një 5 vjetë që shtu jemë. 7 vjetë ka që kjo banderi i betoni, 7 vjetë që është i vendosë. Këto kanë vënu moti, po bile ta shurë rëziku edhe ma fartë. Hesh kur kështë vjenë me regullu. E cilat kanë qenë arsyet pëse nuk po vinë me regullu endë? Qarë i kanë thonë juve? Do të vina, kujo, vesh do të vina. Kërësor, vesh do të vina. Asë gjë mëshë. Bile tash, atën ka 6-7 muja dhe televizionin bë pat kabla, atën nuk përish. Pe rrime se kur kanë marë mas këtu, qëtu kablat, kanë marë mas edhe po. Shumë qëta. A kini pas probleme të me thonë të këti loj e kështët kërka? Po, kur të frinë frima po, se që ta katër telat, ka herë bashkohen, plus edhe minusi bënë bashkë qëto. Edhe me një herë qëtë, atë jësë kërë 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 qëtë, anë vini e regullojnë, po bati hava. Mas rëzik të jeshë për shkak të thmive qëto atën, se mujnë mi prejkë qëta telat me dorëve, mujnë mi prejkë, ose me nëj shtago, me nëj diqka. Ka dhe me thonë, kjo rrugë është e qarkullushme, gjithë dhe ditë këto? Fëmija më rrenë, që qëta shumë pak, fëmija këtë që shkolla, ku është, këtë që ke lagje, pi që atje, që qëka të vinë që kënina dhe shkënë në shkollë, prejtë. A keni lajmru dikën, nashtë a dhe komunës, për me i lajmru kecin, për me ndërmarë diqka, po? Jo, në komunë, si rrënë, në komunë jo, me dë vërtetë jo, në komunë, po ne, s'kom fërtku, po këto ketë si qëto 2-3 herë si e nalë me kere, i këmë të reguë. Vesh kanë thonë, po do të vina me regullu, po kosh zvje me regullu, hish kur kosh, hish, absolutit. E këtë shtyllën e betonit të e kanë vendosit kecet, apo banë në orë të keni pagu vetë finë? Kecet, këto e kanë 7 vjetë, ba aki ka 10 si e kanë vendosë. Arta! Këtë një shtyllën e një dyqë atje, i pata të gullu. Po kur se nërë mi bërë që të telat e rrimës për mi qitë këtë pjesën këtë, kur se nërë, hesh, kur, absolutit kështë shtyllën. Po, Arben? Nëse mund të më dëgjojmë banorët, në fakt, kam disa pyetje.
Atër, të nderuar, faleminderit që keni dalë në këto orë të hershme të mëngjesit. Po më intereson, terat e Rrymës, i mbart kjo shtylla? A i mbart kjo shtylla e re, kjo shtylla e betonit, apo kjo shtylla e drunit? Ku po mbahen terat e Rrymës? Jo. Jo, shtylla e drunit, Arben. Shtylla e drunit është i bartë, që këqyre, që ku i ki aty? Shtylla e drunit, Ben. Se nuk e kam bërë zhvendosin atëherë kur është vendosë shtylla re? Shtylla re u vendosë para 7 vjetë, bëha ki kodhë 10 vjetë, dhe shpër 7 për të garantajone. Po thëke tere të bëhë bazamenti, tere, adin më forcu shtylla edhe vina. Po kur që në orë kur kush? Me i kena thirë 2-3 herë, jo 2-3 herë, po kena thirë ma shumë. Vështë të ishin hajtë se vina e regulluina, po kur kush së orë ben. E rëzimi kur ka ndodhë? Ka ndodhë para se mu vendosë shtylla e re, apo pasi është vendosë shtylla e re? Rëzimi i kësajt vjetërës? Ja. Po shtylla urdzu edhe ma si vendosë kja, po edhe para se mu vendosë kja, urdzu kja shtyllë. Që ku ki telin aty se e mona e farë, kishe për monë, që ku ki shenë ku karo këtu, që kja shtyllë. Që e vendë? Po, në fakt, e dukshmisht edhe në dalit parë, na iku sinjali. Nështë të do të arif freskojmë sinjalin mirë, po pësoj që do të na rikthejet sinjali, do të me dëgjojnë banorit. Një pyetje, po thoni që kur është dërzuar për ertë parë shtylla vjetër, kanë ardhë, e kanë ngritur shtyllën e vjetër në këmpë, edhe keqë shakan bashkë e kanë lidhë për trena, po kjo është shakan dodhë atëherë kur është dërzu. Po, jo që kanë lidhë për trenë, po e kanë lidhë që ka, qëre ben? Qëre ben? Se së është e lidhë të hishë atje e ben? Qëre? Që që lidhë vritë banderi? Që, këshire? Që? A për shëf, e kena, ben e kena dhe pak një problem, edhe është trimin që sojë rrugë. Shërë për kam vjera të. Po. Si që e rruga? Herë dolin pika që atje, herë dolin që ka, kur së në pedina që ka? Rruga e setë maluku. Qëfar është problem me prëndësine për edhe tokës, që pëse pëthua për pikat? Nuk dhjetë se ku është, ku fillon e ku mbaron rruga? Po, pikat, qashtu është. Po tash me dhjetë tam jenë shi dëtëruje këtu, jenë do të aman rruga, po valo nuk e di, qëka është problemi nuk e di. Po mënej problemi prëndësur ka qenë maheret, po tash nuk e di ben. Kërë rrugë është pashtru, soj konë një 200 metra, nuk ka ma shumë kërë rrugë si është pashtru. Mirë, interesante kjo që është ja me shtyllën, fakt më ndodhë zakonëshëm që të shohë probleme me shtylla, për këtë duke një problem shumë specifik. A është këthyrë prona e rrugës në komunë, a është këthyrë komunës, a e keni informacionin jo? Valon, Arben nuk e di, saksesh së mojnë me thonë kur gjo, nuk e di. A këto i e më vendosë diçka, po ty bënë e di, nuk e di. Për udhë vetëmoj me gënyu se nuk e di qka. Problemi është që kjo rrimë, Arben, se këto që tashtë dhe pak vinë dzonësat, këtë që kjo lagje, vinë që knejnë në dzonësat, dhe shkojnë shkollë Elmir Rakovica. Mujnë me kablën, shlirë me durë, mujnë me kablë, bëne. Të rrimës jo vesh kablovike, po që edhe është taj sistemi i mëshëm i rrimës, i kablove të rrimës, bëne. Mirë. Faleminderit për këtë raportim, ne do të shkojmë në kesë, do të shkojmë fillimisht çështjen e shtyllës, por natyrisht do të interesohemi në komunë edhe për çështjen e rrugës. Faleminderit për këtë lidhje të mëngjesit, na lëni me pamje. Kjo pamje më meriton këngën për shtyllat e telefonit të fundit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Atë çka e thash pak më herët këtyne. Çfarë the? I ne bosi kur televizion opozitar, tamanile po vjen na për pika këto. Por në vetëm nuk e kemi vetëm e këtë qeveri, që 6 vjetë e bëjmë këtë punë, do me thanë opozitët që të kujtë. Po, për që ta të pëthëm, televizion opozitor ta mund përgjithë një problemet e banorë, pra ju kuftë. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Ben, falemderit, gjithë ju edhe për pistofi që ka orë të bëni. Falemderit, me lini pak me pamje nga kjo mëngjes i saj zonët të kry qytetit. A e vreni miq, mjaftueshëm jam ekspert, banori është fantastik, po shkon dhe po e lëviz shtyllën për të na treguar se kjo shtylla i ka vizat e liberalizume.
Pa, pa, lëviz më shumë se sa qytetarë të Republikës Kosovës. Ne, deri në Selanik, më shku duhemi viza. Kjo shtylla...